Menoj që të denoncoj një skandal mjedisor këtu në zonën e Kallmit, në Durrës, për arsye se ka 2 ditë rresh që hedhin mbeturina ndërtimore inerte në këtë zonë që është zona më turistike dhe më elitare e Durrësit, biles Shërbena dhe Pretianën. Prandaj, menojmë që me këtë kronik të sensibilizojmë si qytetarët e Durrësit, si organet kompetente, për të marrë masa sepse do ta kthejnë në një depozitim inertesh dhe do jetë tepër vonë. Te policia kemi bë denoncim, biles 2 herë, kanë ardhë faktikisht, por shofim një indiferentizm pse se ndjekit, sepse do jetë tepër vonë pasaj, sepse këtu i hudhin gjithë natën, këtu gjithë natën hedhin këto inertet, cilat është një zonë e mbrojtur, prandaj menoj që kjo kronik do shërbej që sensibilizohet për të mos vazhdu më teje, këtu, ne?